Ali Vladi. Ali se vjeta. Vjen dinje. Faleminderit. Se Ali Vladi. Faleminderit. Se Ali Vladi. Pashi, a ti paskim tavolinë e gjithë bashkë. Po, faleminderit. Nuk kemi ngutje, komandë në pak. Që do të pish, Ali Vladi? Ujë e lurës. Ujë e lurës, po. Ose të tjerët, që fa të duat? Kjo është katundi im. Kjo është vendlindja ime. Kjo është lura ime. Këtu jam lindur nga dy prindrit e mi, Demir Haji Vladi dhe Shkurt Simoni. Po them Simoni sepse gratë në lurë kur s'kan marrë mbi emrin e burrit, por e kanë rujt atë nga familja ku kanë ardhur. Kam katër vlezër, kam dy vajza të rritura, të martuara, edhe një nip edhe pres. Të tjerë kam dëshirë të bëhem 5-6 herë gjysh. Porosit i këmdo me Arifit të herën e parë të rrush ka traditë shqiptare. Se traditë shqiptare i respekton flamuri. Të marrësh me kulturën. Kultura ma e madhe është. Mos bon ato si se përdo për vete. Kujtoj fëmirin time dhe pa tjetër më bjen në mend edhe si harroj kur mësuset e mi të parë të muzikës. Edhe mësuset e lëndëve tjera. Po për vetë profesionin që fitova unë prej asaj kohë, më kujtoj mësim dhënësit e muzikës. Mësusi imi parë Gjemal Laqi i muzikës, që për herë të parë unë kam kënduar këngën e ti të kryuar me tekst dhe muzikë, që arritja e këngë nga konkurimi lokal, e shkoj deri në konkurimin kombëtar. Ajo këngë quhej u bë fshati si qytet. Pastaj më vonë, mësuesi im i dashur Ilmi Kolgjegja, të cilët që shmoshën 7-8 vjeçare, këndova këngën e krijuar për ti me tekst dhe muzikë 7 liçej të lurës. Emocionet janë shumë të mëdhaja, ato nuk jetojnë më, por tek unë kanë mbetur bashkë me këngët e tyre. Gjemal Laqi, ka qenë arsimtare. Ishte arsimtare si prikti. E ka marrë për dore ka shënë Tiran, në konkurs. A këta? Konkurs dy li pare. Kjo është një ndërkullat karakteristike këtu në Lur, edhe konkretisht kjo, është ajo kull, ku mësusi jini par, i këngës së par timen që kam kënduar, dhe kam konkuruar me të, Gjemal Laqi ishte dhëndër i kësaj shpije. Këtu kam fletë disa herë ku kalonim natën, sepse Gjemal Laqi ishte i një zone tjetër. Edhe këtu ishte dhëndër, edhe më mërte gjatë gjithë natës, ku të nesëm e ndonisëshim për peshkopi për të konkuruar, a i më ushtronë të mu deri në mëngjes sa ndonisëm. Në këto kula është kënduar, është kundenduar në odën e burrave, është ndarë pleqni, dhe si rallë në një vend tjetër, këtu Lura ka pas 12 pleqë të zonës, ku ishin të zjedhur nga 12 shpijet më të mira. Ne jemi 300 metrë largë kullave të barektare të Lura. Lura ka qenë bajrak në vedi, ishte barektare të ti, dhe ata zjedhin 12 pleqë të Lurës, por kishte një kush. Që të bëshe barektari Lurës, duhet kishe 4 breza dëshmorë për atë dheut. Edhe këto i kishte mena i Lurës, i vrarë në 4 luftra, edhe 4 breza kishte dëshmorë për atë dheut. Kristën topa të dëshmoni, luftra bënë të barektari. Tokë në zezë e leo me zhek, alimenën karadak. Alimena Burdai, heroj poplit në Shqipni, jale Lurskit të sëri. Tregimet e pleqve janë nga më të fortët, nga ato më epike, për ku tregonin për pajtime gjaqesh, për pajtime nga tresesh, për
por edhe nga ato më gazmore të dhe që në çdo odë folej dhe diskutoj për të qetësuar, ku diskutoj për të marrë një vendim të vështirë për një familje, ato ndërhyshin njerëzit edhe boshin edhe momentet që të çlirohej tensioni i kuvendit. A të regoj një gjithë bukë. Në kohën e socializmi, si që quaj, babën ti me qenë për eksperiencë bujësia në Gjirokastër. Atje bojët një fest, edhe i pari i Gjirokastërës, i thot babës tim që kur u këndu kënë në labe, ma të grupet e mdhaje 20-30 vetë, thot ne i kemi këngët më të bukura se ju atje në duhet. Po, thot, këngët ju i keni të bukura, shumë bukura edhe i vleshojnë shumë. Por nga pipame se për çfarë qëllimi kemi ardhur ne këtu në Gjirokastër për të marrë eksperiencë për bujësi, ju e sabotoni bujësi. Pse, thot ai? Po ju thot ju gjithë fshati duhet me kënu i kong, kurse ne në lur, nxjerrim njërin me çifteli, tjerë punoj. Moshën 19 vjeçare, unë kam qenë mësus për herë të parë në Lur, pas shkollës mesme, dhe ku jepja lëndën e muzikës. Emocionet më kthehen si para aty në viteve, pasi fëmijët më shifnin jo thjesht si mësus, po si arifin e fshatit të tyne, ku kishin dëgjuar këngët e mia, dhe prisin që më shumë t'ju këndoja unë sesa të mësonin ato prej meje. Me rakuhim, jasaj kohë, në kujtohet dhe përjetoj, ishte që a disha unë në gjendje që në njërin për i tyre ta arria që të këndonte dhe ta mësoja ashtu si që më kishë mësuar mua mësusit e mi të parë. Shtatë e shtatën i kam shkel për erë të parë këto shkallë të kjo godinë, ku më priti pedagogu im i nderuar Ramiz Kovaçi, artisti i popullit. Ramiz Kovaçi më priti mua si një zë që vija nga malësitë e Shqipërisë. Nuk ishte shumë e zakont që një zë i këtyre anëve që ishte mësuar të këndonte në mënyrën tonë deri në këngët epiko-heroike edhe deri në këngët e My Crowd, që të shkollohështe edhe të kultivohi në mënyrën akademike. Pra, ai pedagog sot nuk është më, por është vepra e ti, këndimi i ti, rolet e mëdhaja në operën shqiptare, dhe më gdhendi me një sjepar shumë të hollë. Ai sa më tha në fund që tashti të kam latuar. Kemi qenë shokë shkollë me Arifin, në Akademinë e Artëve në Tiranë. Arifi studion të përkanto, unë për kompozicion. Dhe bashkëpunimin e pare kishim kur ishim student, me grupin në bashkëkonga popullore, një kongë që titullohi Fritë Marsori Ango Gjelmendi. Si marrëm studimet, u emburëm të dymë të shkopi. Arifi bëri stajin të ansambli shtetit. Dhe ati i dha një shtytje shumë të madhe profesori i ti Ramiz Kovaçi, i cili e shifte të Arifi një këngëtar për masave këngëtare, dhe Arifi është ndër të parët që kam rritë të këndoj këngët epike shqiptare me vokal klasik. Unë e gëfa Arifin qytëri që në bankat e institutit, në atë kohë kur ai para se të marrë të diplomën banë të stajin e institutit pranë ansamblit këngëve valle popullore. Dhe kam pasë rastin ta ndigjoj me 10 herë në shumë koncerte, mrena dhe jashtë atë dhe utë. Dhe ai gjithmonë ka patur sukses, gjithmonë është pritur me entuziazëm për interpretimin e bukur të këtyne këngëve. Gjatë gjithë kohës që studioja,
I lutesh e profesor, po si ku të këndoj në I kong? Ti do të këndosh atëhere ku të themun. Kur ne ta kemi bërë latimin e zërit tënd, që ku të njëgjoj publiku të knaqet, jo të të presi që të regulohesh, mami. Atëherë, së më kalon të këndoj gjatë 4 viteve, në fund pranoj që të këndoja në, në ansamblin e shtetit këngëve dhe valeve popullore, këngën Djemtë e Lumës, Hiç s'kan det. Është orkestra e estradës profesioniste Peshopi, e qendrës kulturore Peshopi, është orkestra që mba gjallë jetën artistike të qytetit, edhe të treva për rreth. Këtu ka kontribu shumë orkestrantë, një pjesë janë të ndjerë, një pjesë sot jenë aktualisht punojnë, njëkohësisht edhe shumë kompozitorë. Ato që jenë ushqimi orkestrës janë kompozitorë. Është përparim të mëshin një ushqimi kësaj orkestra. Është Mon Zhulani, është Isak Shehu, është Imer Seferi. Në 81-shin ne ngritëm për herë të parë ansamblin artistik Dibra. Sigurisht, bashkë me shokë të tjerë, jo vetëm unë Arifi. Arifi është ikona e këngës epike shqiptare, edhe mbar shqiptare. Vibratio Arifit, si këngëtar, është pjesa e një trili që bëjon në instrumentin tim klenet. Dhe jam mundu që t'ja kopjoj. Kom qënë një hajtut në thonjza I këti vokali. Dhe imitesh daudën kërrum, pam, kërrum, pam, pam, Arif. Oshë një kongë po thuj se 200 vjeçare. Dhe të fitosh, të umbush, sepse vim nga thelësia e gati 2 shekujve. Atëhere, da gapo. Hopa. Flautën se flautën limon. Po një minutë, tamam, mirë, po tani gjithë pak më shumë. Ma thonë, ma shumë. Bëni pak më lehtë, shpirt, më lutem pak më shumë. Pak më shumë, nis me mua. Kë ka qenë dirigenti orkestrës e tashi se gjejmë o këtu? Edhe këtë salë kje ka përgatit kështu. Pjesa dërmuse e këtini instrumentistave janë ishtë në zonës të Imer Seferit, pasi ishte shumë I apasionuar pas muzikës dhe ishte shumë I papërtushëm për të mësu notat e muzikës instrumentistave. Edhe kjo salë ka që bukur. Ka historinë e vetë të orkestrës Peshkopis, është produkt I të ndirit Imer Seferit. Dhe unë mendoj që I kongë dhe të abim dhe një herë për të nderu kujtimin e profesorit.
libra është quhet për një për shumë vlera të fjetura që në momentin sa kur është qenë dhe këta duan një përfaqësues me vlera që t'i ngrejë në atë nivel që i kërkon që i ka treguar. Arif Vladi është pikrisht përfaqësuesi më dinjitos i vlerave të librës, sidomos në fushën e këngës. Pa frikë e them dhe me shumë kënaqësi duhet të përcaktoj që Arif Vladi është princi i këngës librare. Vladi I përket ati brezi artistësh që është bërë pjesë e pandare gjithë familjeve për fatin e mirë jo vetëm Librane për të gjithë familjeve shqiptare këngët e tija në papërsëritshme në një farë mënyrë ai ka shkruar historinë e Librës atë të shkruar atë historinë të Librës të shkruar ai ka kënduar edhe atë me këngë në një farë kuptimi ai është historia e plot e Librës Kur kam një për herë të parë një interpretim virtuos, magjishëm nga Arifi, ishte nën malet e Dibërës, ku një pash erdhi me e pushtu grykës radikës edhe tha po ku janë djemë e Dibërës. Aty është që sala teatrit, operës dhe baletit, dhe 15 minuta pa egzageru, nuk ulshin publiku, pse jo edhe udhëheqja e Shqipnisë të asaj kohe, nga durtërokitjet që s'kishin të pushume. Arifi ka një vokal të jashtëzakonshëm dhe mbaj ndër këngëtarët më të mirë të Librane, bashkë me Lirien, me Sajën, me Qerim Sulën dhe me shumë këngëtarë të tjerë. Se këshari I parifisit është një këngë që ndërduar mbi vargjet popullore të përpunuara nga poeti Naim Plaku, I ndjerë, poeti I ndjerë Naim Plaku, në periudhën e demonstratave të viteve 81 e mbrapa në Kosovë. Simbolizonte luftën e popullit kosovar për liri e pavarësi dhe në përmjet Sif Koshares ne simbolizonim të gjitha të djemë e vajza të Kosovës që pavarësisht torturave, pavarësisht burgjeve, pavarësisht represionit, asnjëherë nuk u përkulën. Dhe Sif Kosharja mendonim ne të gjithë bashkë, dhe ashtu është se zbon, ishte shembulli më I mirë për të rinjtë dhe të reja që në fundit ishin situash themelet e luftës popullit shqiptar të Kosovës për liri dhe pavarësi. Zotëria Arif Vladi ka kënuar me shumë pasion të këngë, dhe momentet më kulminatet këllës sot amanet për me mvaru, varin me frengjie du. Ti shofusha, ti shilu, shof flamurin, ti flakru. Du manzerin frengjit varit, ti janë gjesh hasnit lullet balit. Du manzerin me gjithë fishek, se s'ka vdek, s'ka me vdek. Dhe fakti është që popli shqiptare Kosovës, pa mërësisht nga represioni, pa mërësisht nga gjithë shka që ndodhi, as nuk vdish, as nuk ka për të vdek. Arif Vladi është një figurë emblematike e muzikës popullore shqiptare. Para se gjithash, ai mënyra e këndimit të tij të këngës popullore ishte dashtë që tjetë edhe si kahje kahë, ishte dashtë muzika shqiptare që të urtoj në teatrë. Jo vetëm ky zë, po zërat e tillë do të duhen gjithmonë në historinë e këngës shqipe. Gjemojnë male, të adunë lirine,
dvojka. Burëm. Tam të regoj një... Pse si e re e klarinetës ti, kur dola në Elbasan që dosha me kënu, dhe kishe në rëndurër mësë me kënu? Mos në e kujto. Niki burë... Mos në e kujto se jo... Nuk ma ka njësë kongën në 80 84 besoj. Mendoj unë me ti sa 84. Unë u rebelova. Pak unë. Sepse ashtu ishte situata e kohës. Edhe vendosa natën e parë mos me kënu. Unë dola me në mënyrë të rebeluar për para publikut edhe u thash. A do një t'ju knesën të ato? Jo. Gjitha ma ka. Edhe unë prisha ma jetë një tingu ta fillote introduksionin. O Linda. O Faiku. O Faiku. O i meri. O i meri. Pritë, gjishtën të Faiku. Faiku ka dalë, e vonë i klarinetën dhe e filloj Faiku, e filloj këtë orkesa dhe u knu kanga. U knu Arif, jo, u knu kanga. Urni ishte suprem, që ti nuk du të knosh ato. Për shumë arsye që i dite sistemi e ka lukë, mos i përmendim, se jenë gjona që e kemi harru, Me po, edhe me gjithë se ne nuk kemë të gatshëm, aq të gatshëm për të shëshu, sa da në bërë që ne ti të ekzekutim. Se këzoli pa lujtë orkestë. Me që u dretova, për djeni, i pari unë e fillova. Po pra tje gullaj, po pas 3 minuta me vajkë. Edhe thyma një aku që fillon gjithë orkestë. Kjo është fakt, nuk diskutohet. A mon derin më të madhë, për këtë gjë nga e bërë në djeri Amet Kashori. Dimen më të madhë. Ameti, Bajraku i Lurës, që unë ja prezentova se pse bëhet mbledhja, bëhet për jashtu i Merin dhe Arifin, mirë që më sinjalizove, këtë punë e regulluar me shokrinë e sharë, a e marru me këtë punë, ata shkin këtë punë e ju. Një miku jonë, Skënder Sada, ishte në Kosovë me grupin, ishte një grupi përbashkët Dibër dhe Kukës në vitin 80, në shtator të 80-ës, në sambaj me ndu. Dhe më bje një tekst këngë që i kushtoj Abdil Krasniqit. Sigurisht teksti ishte thjesht, kishte patriotizëm rënda, por nuk kishte poezi, nuk kishte poetik. Ishte shumë e vështirë të kompozohej vargu. Dhe unë i them poetit të ndirë në im plaku, thash, mundesh ti të ma bësh mu këtë tekst, e kushtim tim susi. Në tri us, kishte darë në trek libri për shote dhe Azem Galicën i Ajetë si Mizhijut, dhe ne, ku kishte libra për Kosovën, nuk i lishim me, në nuk, një libër që dite për Kosovën, librarize e Peshkopis, for i përdi Shqipëris, pak të në Shqipërin e Veriut, ishte pa mundur të zjaste më shumë se 2 ditë shqitje librit. Kosova thoshin vjetrit se as nivel e Shqipëris 100 vjetë luft që Kosova s'ka qatë. Kosova nuk e këshin frek plumin. Zëvart luftoshin me kralin. Edhe ki, ne im plakum të mushiko, tha, është thirja qetës Azem Galicës që përtasi në prit Azem Galicën mëre hej. A bëm sa me këtë titull sa ta punim kongën nga fillimi? Sigurisht, ta këtë dhe arivin arit, këtu të është puna, tha, këtë dhe të gjitha maj bukur ta që mund bëmi. Fillum me tekstin, sigurisht tekstin nuk u bëhë për 24 orë, sepse nuk bëhë fjatë për të kënu një kongë dosi do bëj fjalë për shoten dhe Azem Galicën që ishin simbole të qendresës kombëtare. Dhe ajo merite poetit se dhe poetit të nxit muzikë, dilte vetë muzika pastaj. O moj Kosovë me kësull të bardh, mirë po i rinë hasmi për ballë, sepse po i rinë të vërtetë. Kosovo me kësullat e barde, o moj Kosovo.
ai posedon të gjitha cilësitë e një këngëtarit të shkolluar, e dallon prej këngëtarëve tjerë, sepse ai me këndimin e tij ka ruajtur mënyrën e këndimit, mënyrën e interpretimit, posaçërisht trilerët të cilët janë tipike për këngën shqiptare. Një zë i veçantë, i dalluvshëm, një person i cili ka kontroll të jashtëzakonshëm të lokalit të tij, me gjithë ambitusin e madh, një ngjyrë shumë të butë, por në të anën tjetër po ashtu të fuqishme dhe të kumbuese. Dhe menoj që mund ta quajmë një zë të kushtrimit, gjithsesi në trojën tonë. Muzika shqipe, tradita e muzikës shqipe popullore, Gjerdan, Arif Vladi, edhe një margaritar. Unë jam dridhë si në herën e parë që i kam dëgjuar Arifin duke këndur. Unë ashtu dridhën edhe tashti, edhe sot, kur dëgjoj Arifin që të këndur. Ai është një person i cili Kosovën e ka në zemër, e ka në shpirt dhe kjo mund të vërejtë edhe gjatë këndimit dhe interpretimit të tij. Prandaj mendoj që repertuari i tij është refleks edhe i shpirtit. Ajo që përbënd veçantën e gjykimin tim, është që Arif Vladi, artisti, tenori Arif Vladi, u pozicionu dhe u motivu në një specifik të këngës, e buri zërin e ti në shërbim të këngës patriotike. Dhe duke qenë që në atë kohë, në atë periudhë, vendi kishte me të vërtet nevojë për të motivu, për të ndjerë jo vetëm krenarinë kombëtare, por kryesore për të ndjerë përgjegjësinë kombëtare, atëherë ka nga ti zuri vënd në përzemrët e njerëzve. Tekstet e këngëve që ishin shumë të bukura, dhe natyrisht ajo tërev që epizmin e ka karakteristik, në zërin e mrekullueshëm dhe pathosin e ti në interpretim, pasaj e bën të veçantë. Kështu që edhe pse unë jam pak më i vjetër se sa Arifi, du të them që në këtë aspekt, në këtë aspekt, në aspektin e artit të motivum, të përkushtum dhe aq më tepër, me një motivim kaq fisnik si që është patriotizmi, unë e kam dhirë që në moshën e rinisë time. Bashkëpunimi i me Arifin ka filluar që në vitet 1984, kur unë kam mbaruar shkollën e lartë, Akademinë e Arteve, këtu ku po flasëm, dhe u emërova drejtues të muzikës në estradën e Shkopisë. Dhe mbaj mend që tani, këngën e parë që unë kam punuar për Arifin, është kënga Jeku Ferit, kompozimi i Kol Susës, të cilën unë kam përpunuar në versionin që ka Arifi që në vitin 84 dhe ka qenë premiera e parë ime, punë e parë ime, edhe si drejtues muzikor dhe si kompozitor dhe përpunues mbas shkollës. Pra, që në këtë moment unë u njoha me Arifin nëpërmjet krimtarisë time. Por në fakt Arifin e kisha dëgjuar edhe më përpara. Para disa viteve, në vitet 80-84, Arifi ka qenë një këngëtar i cili u bë në më të dashurit për gjithë diasporën shqiptare dhe për gjithë popullin shqiptar, duke pasur parasysh dhe ngjarjet e mëdha të Kosovës të atyre viteve, demonstratat e studentëve, ku Arifi pa të kënduar këngën e Azim Galicës, të kompozuar nga kolegu im Përparim Tëmshini, dhe për mua pra ishte një këngëtar shumë i dashur dhe shumë i njohur. Ja, ku se ni marku je, ja, si pale të me pishkan,
këtu është dhe mjeshtria e Arif Vladit, i cili, duke qënë se ishte një këngëtar profesionist, diti që të marrë dhe melosin e zonës të ti, e vëndit të ti, dhe të shkrij këtë në një mënyrë të përsosur me pjesën profesionale. Pra, Arifi e ka natyrore, me sa duket, bjeshka e lurës, ujtë e kullum të lurës, pse jo edhe bëllmeti i lurës, ja ka pastru fytin ati që s'ka asni mundësi me ma atë lapsusin ose kikzat që i thojnë mjeshtrat. Ne ki nuk ka len Belçikën në Amerikën, po ka len lurë. Regjisori kënë studios atëherë Shqipëria e re, duke nisur nga portreti im në këngët epike, me gjithë se isha shumë i ri, tha që duhet të provoj të bësh një kinoprov për një film. Unë e pita me knajsi, sepse ishte një eksperiencë që kolaj nuk ta fronte kush në rol. Për fundimisht, a i më mori dhe më dha një ndër rolet kryesore. Unë isha një malësor, minator, që protestonim për të drejtat e minatorëve shqiptar kundër Italisë, sepse italianët shfryzonin minierat shqiptare. Fori, fori, vattene via di qua. E non farti vedere più brutta carogna che non sei altro. Fannullone, bastardo, una razza di cani. I kanë gjithë morat kali zotaron. Kafsha që nuk mund të flenë nga parazitët. Vincenzo, ti më shumë do të zotin e kalit, apo kalin? Çfarë po në këtu? Këll albanez dhe gjergjatoshi, lënë shpesh herë në urë në kalit. Që është këj gjergjatoshi? Një i qmendur. I ka ragurin kokë në galeria e ka babu dala. Shko meru me punët e tua. Në atë film, luan të dhe Ndrek Luca. Gjatë gjerimit Ndrek Luca preu gishtin të qarku i duhanit. Nuk e preu shumë, po aqë sa një pik gjak i doli. Në tha, edhe sot po va shofim sherrin italianëve, i e ma atëherë. Bab, ku që vrau Simonin? Simonovi. Dhe imja ma shpërse u cenë. Kujtimi e pa ma kryen qësin. Ka me ta majtë besë. Për tokë e për qilë. Kemi pas një kujtim të bukur edhe me të madhin kadriroshi. Atëherë unë së bashkë me Ilirin. Bonin koncertin për Kosovën në Tiranë, kur lufta ishte gati e ndezur, por që duhet të vazhdojte. Atëherë Kadriroshi e mori vesh, ne i thamë, profesor, a do të në ndërosh dhe ti me pismarën të onde? A ishte i smur. Ishte i smur edhe është quar nga shtrati edhe erdhi dhe mori pjesë në koncertin tonë në teatrin e operës dhe të baletit. Kur nuk do të më dalë nga mendja, ai nuk jeton më. Por në daljen e parë në skenë, sepse ne kishim, ishte koncerti i imi dhe i lirit, ai thret. Arifin dhe i lirit duhet të takoj. Faleminderit, profesor, kur kemi nga kush të mësojmë, me siguri diçka do bëjmë. Do mësojmë nga njëri tjetri, do mësojmë.
dy bilbila që me zërin e tyre po trokasin shqiptarisht në mendjet e në zemrat tona. Sepse së bashku do t'i bimë në gjunë në kësaj toke, aty në bive të Kosovës që kanë rënë, ndoshta do të vijnë për që luftojnë për lirinë e Kosovës. Në epopen më të lavdishme të popullit të Kosovës, të ushtrisë qëlimtarët Kosovës, më pata fatin që të bëshmënoj për sërim e Arifin, dhe këtë radhë dhe u kompozuan disa këngë për të ngjarje që i kushtoheshin në ngjarjeve të Kosovës, dhe të veçoja këngën Jam Kosova Shqiptarisë, e cila ka qenë dhe kënga ime e parë në kuadrin e këngëve që kam kompozuar për popullin dhe për luftën e Kosovës. Për tre ditë Gjokbesi me Edmond Gjulalin e kryuan këngën Jam Kosova e Shqiptarisë. Pra akoma s'kishte s'ishte shujt zjarri në kullën e jashareve kur bo ajo këngë. Kjo përbën në ushta dhe atë një loj krenarie që unë them që e kemi të gjithë me që patën kemi pjeshtarë, të një grupi i cili në 98-ën, me një periull jashtëzakonisht vështirë për kombin shqiptar, sepse një pjesë shumë e devotshme e ti historikisht, por në mënyrë të veçantë, aktualisht flasim gjithmonë për 98-ën, po sfidoi me genocid, po sfidoi deri në zhduken, e ti, atëherët ne si artist morëm armët që janë profesion jonë, zërin, dikush poezin, thirrjet dhe i dham shpirtin ton. Banku vendo, o sot marje fusha ku pëndelo, o shapan polu. Kusht e kështë si me shkue me pa vlazit e të Kosovë? E kishin pravua. E ne, i duel në bal luftës. Sa gjukoj unë, i ka dal në balë në nënkuar vjetër Kosova, se më të ishte Kosova shtë ardë, Tirana, a në le për hatër, po i geci. Kosova si të bali, pashat kuta dhe mjashari, pashat qelë që në zine këtjelet, mosin shohë, o për jetë dhe mene. Në pas kam kompozuar dhe këngën Mashkut Qekës. Të dy këto këngë, janë jashtë zakonisht të dashura për mua, dhe ndosha do t'i veçoja shumë në krimtarin time, duke pasur parasysh edhe vlerën e madhe historike që patën, ndikimin e madhe që patën në mbar popullin shqiptar, por duke vlerësuar nga pikpamet e realizimit artistik, duke mbështetur mbi poezin e shkëlqyrë të Agim Doçit dhe të Gjok Besit, dhe gjithashtu në vlerët e jashtë zakonshme vokale të Arifit, i cili i mori të këngë, i u dha jetë dhe i shpërndau dhe i bërë ato të pavdekshme. Nuk mund la pa përmend edhe një mirëditës, edhe unë mirëditës jam, një poet i mrekullueshëm Gjok Besi. Dhe kur realizum koncertin Kosova Djep Lirie, mund deklaroj me përgjegjësi personale që djemtëri të Kosovës e kanë lëshuar Europën dhe janë kyç në UÇK. Ka dhe dëshmorë për i tyne. Po, fjala pa forcet. A het? Ty kish bal mi fale loke. Na i selshojm as një plan toke. Oj Kosovë ti djep lirie, u që këja të paska hije. Oj Kosovë djep lirie, do kushtie një bajra, u që këja. Po luftojnë djemë të Kosovës prej drejtë.
inspirim. Qoftë Kosova për Shqiptarët, qoftë Arifi për Kosovën, unë I përkas një generate të Kosovarve, cilët Arifi një mende kanë pas inspirim. Kënga e Arifit I bëri djem që jetonin për te Atlantikut të vinë e të bëhen gati për luftë. Mendoj që kjo është një nga elementet e veçantë që I ka kënga e tij. Fjala atë dhe edhe frika caku në bëm tri. Edhe mua, Arif Vladi, apo Ilija Shaqiri më bëjnë të adhua atë dhe. Ma kojnë të nalta, si ka kënuaj për Kosovë në ki asë joj. Që e thonë gjithë publiku. A? Kur tha nga drenica Male Zakovës, po lëftejnë gjithë të Kosovës. Ajo po duk ma nota e ne për gjithë qiptarë që janë me sidrë, ajo. Të them që unë kam pritur në shpintime luftëtarë të rinë të UÇK-së dhe sot ata nuk jetojnë, ndoshta nuk do ta besoni, por kjo është e vërtetë. Është e vërtetë. Arifi nuk vinte në shtëpi 12:01 natës, vetëm më merrte telefon leta, bëj gati se po vi me çunat. Kan ardhur, kanë ndenjur. Ata nuk kishin ardhur për turizëm aty, e dinin ata as nuk flinin. Dhe të nesër me niknin, një pjesë më pak lënë dhe ca çanta në shtëpi dhe ngelen aty për shumë kohë dhe kur u interesova, më thanë që njëri nga ata djemtë të ri ishte vrarë në luftë. Se këtu jam ten baba den. Por ishte një kohë që ajo duhet bëheshte, dhe fal jetëve të atyre luftëtarëve trima dhe sy pa trembur, Kosova sot po gëzon qetësinë e vet, lirinë e vet në trojet e veta. Granada, tierra soñada por mí, mi cantada es una guitarra cuanta es para ti. Mi cantada canta sole melancolia del mio te go cado kam pas fatin e madh që kam punuar me artist të këtyre për masave. Kur tifte Arifin në sken, kras përgjithsis shumë të madhe, kisha edhe sigurin e një këngëtari të madh, dhe me thamë drejten, ishte gjë shumë e fatë për mu t'i shërbeje një këngëtari të tijë. Recital i këngëtarit Arif Vladi. E luntur që jam në kratë të ti,
një ëndër e imja e realizuar. Pa familjen nuk do t'isha këtu ku isha, pa prindrit e mi s'do t'isha Arifi, pa bashkëshorten nuk do t'isha ky, për arsye që pa kuptimin e njëritetit, pa dhe pandimin e njëritetit, as fëmija s'do t'ishte, as unë s'do t'isha në karjerë, dhe shumë gjëra do t'mungon. Arifi, në qëfë s'do t'a përmblidhja me vetëm e një fjalë, është shumë fisnik. Është fisnik me plot kuptimin e fjalës. Vajza ime Albana. Këtë emër ja vendosa unë për arsye sepse lindi jashtë Shqipërisë. Bashorta ishte shtatzon ku ne udhëtuam për në Evropë. Në vitin 91. Lindi në Bruxelles, edhe duke qenë jashtë Shqipërisë, zgjodha emrin Albana. Dhe una të edhe por t'ju luta badi, të buja një shëtitje si për kalit, sa emocion ku njësa të rapoj, me gazë e frikë zemra gufonte. Si çdo artist, artisti është vetë nga natyra është ndjeshëm, impushën sytë me lotë në arritjet e fëmijëve, kujton me mallë çdo njeri, nënën e tij sidomos që e ka pas pikë të dobët. Pa ju dhe pa lurën, s'do të kishte një ofë kërkush. Ti që faqe e prapë, jetë atë u pofë tonë këta një. Po kyrë. Falemderit shumë. Dija që Albana do të martohesh në Kosovë. Nuk e di pse, por unë e kam pas të parandim. Dhe kam marrë një djalë të mrekullueshëm nga një familje e mrekullueshme gjakovarësh. Tu ndjeva që vajza ime ndoshta është ndikuar nga këngët e mia të Kosovës, që ajo dashuroi një kosovar. Ari Vladi jo vetëm i fali zërin Kosovës, por i dha një pjesë të zemrës. Zemrën ngroja djali, qelja dritën e sfinit.